Kuk. Kur ke ungër keksat ma thjeshtë? Tash apo në fillim? U qyqe, se di gjithar. Periuda ma e vështirë që kemi kaluar së bashku. Kori me detyru me dalë me qira, me jetu, me travic. Po tani, tani u ardhë puna të, të nërëq, po qaj ku në fillim me i ri për neve. Ti da po përderon se ka qenë gjëja më e vështirë që e ke bërë për mua me mba për veti. Valla, s'kum pas, s'kum pas nevoj me bo për viti heq. Kjo e ka pas ma të shtiri me bo mu, se unë e këta. Oh. Unë e kum pas ma problem. Zakonisht na meshkuj që të kemë problem. Oh. Trego rastin kur kem bajt i nati me mua. Qka, ke, kur kem bajt i nati me ta? Kra bajt ta shufere, po. Ajde një rast. Apo një rast mas interesant ti. U fjallosëm diçka kese dhe s'folëm të në ditën. Edhe në nërë në parë kompiteri, shumë pak kom nejtë në kompiter, po disë dita që e mbo ta statura dhe po lypi diçka pali dhe veç lypësha diçka. Po ma qëtë një kongë. Edhe mbos titullit, thash pe e ngu që të kongë se lo me këshira, është e vërtit që ja kam bo titullit gjështu, apo veç kam fajt, për klikim. Edhe lëshova e kongë dashurie. Shkaj ke konga kjo ullu në atje. Masa, ne e tani... Abden thashu edhe u i dhume edhe kjo po ngën kong dashuris. Abden... Nga isha që ishte tema e dashuris, po ne nga isha me një qëllim caktum me një apethet qatë fjalia ju. Kërë ka thonë atë fjalin në këngëtori, atë ditë që më të kesh. E që fajtu të? Banale, po normal. Am ke gënyu na i herë nëse po, pse edhe kur. Oha! Po që shjo? Ka pas në e rast adin kështë për pak. Mas shumë dhe dhe mas shkurti që e këm gënyu është shambull që po dalë. Asim këm gati kërka. A, të më rrëmë, përdet, a, jo, përdet. Pi fushkosove nisna, kjo është vështre. I thamë, unu, nisa marë me të marë. Faktikisht, kur të nisët i pi fushkosove, ti do të 10 herë me konë gote dhe më prit ti mu. Kur të vi, unë edhe 15 minuta do të me prit me dollë kjo. Si jem kërka gote. Që shkollve jem? Nuk një e na shkollë të asveqës. Dhurata me e mjë që ke marë nga unë. Po, te përmeni uren që ma ke marë për ditë lindi që e kam me shkru me këto. Edhe shkrull, shpirë të rive ditë lindja, 31.12.1975. Oho, trego si ka qenë takimi ju një parë. Uha, gatë është be. Hajdi shumë shkurt diçka, do detaje takimit të parë. Takimi i parë u kundë dhe me thonë me 8 mars 2012, kërë na pa për herë të parë, kështu veç rastësisht, edhe mas nej që aty kalin dashuria dhe baskia. Ka qenë një qike hollë të sojna, se gjithë parojna me cekë, se bëhet asë për më thani falimdjes, asë për më keshni. Se aja si lejmë siti. Nuk shurë shokështu e vëzhë, vëllaj pas kështu teze. E more tezën për gru. Shkaj tezja. Këshilla që t'kam dhonë e që t'ka shërby në jetë. Këshilla me mirë që ma ke dhonë u konë me vazit ka dole, po veç më shkon njëra si bërtet kër jam të vazit ka dole, e, shkë një vojë, vështu i ka dole. Po pa bërtitur e t'i sponale, shkështë që. Am kështë zilë prap mua nëse kështë këthy kohën mrapa. Normal që po. Po. Atë ka shku, mendja me undon a i herë primije. Ushë, a? Ma! Kërë heqë, edhe që të përja thamë publikisht, se në shkon iri që zbot nërvëz për nëj rast, për nëj sen, për nëj pun, diqka, e më bolna nërvëz dhe reagoj shumë kesh, këtë është që aty i lindë ideja, a kjo s'po më danë mu. Kërë të këmë thonë, aja nuk këtë bëj me si përzi të ashorin me nërvëzëm. Si na famë, që i kena do mendime. Negative kanë janë. E tash e kam dhënë ti mu, po që e s'pë du. Se kjo bërtet edhe këtë i. Po por e bërtit, e tash, bërtit onë për qatë farseni, jo për dashuri. Ama tani, dy që shdu këtë që, ha, kjo. Bona nërvëz, për kërë, dashuria s'ko të bëjmë në kërë të jamin hesë. Njerëm ka po nërvëz, ishi në kërë, kësh me shku të shko vëzit, vetë më në t'i lejnë e ki, une kësha që me flejtë, edhe pak kërë. Tha shdu i s'pa e, tha shku i e ullë, tha ku ullë në gjithë, tha shdo të më ullë anena të valoni shpirtjavë.